Banorët e Ladrovishit dëshirojnë që fshatin e tyre ta quajnë bardh, por jetojnë në një ambient krejt të kundërt me të bardhën. Fshati është i njohur për prodhimin e gëlqeres me djegje në përfura, ndërsa së paku 10 fura të tilla ekzistojnë në këtë vend banim. Furrat, përveç se krijojnë përfitime materiale për pronarët dhe punëtorët e tyre, lirojnë edhe tymin e zi. Sipas fshatarëve, furrat po ndotin ambientin pasi përdorin për shkrirje të gurit gëlqeror, dru dhe goma automjetesh, ndërsa mbetjet e lëndëve djegëse i hedhin në ambient të jashtëm. Gjithandej në përfushat e këtij fshati shihen tela të gomave që janë djegur në përfurat të gëlqerës. Burim Berisha, banor i Ladrovicit, ankohet se tymi ja ka mbytur baktin. Mu për konkretisht më ka ngorë baktia, mjeke konstatu që është e sëmur nga tymi, që është tamam hern i cili dëmton shumë ambientin, janë rrezik njerëzit, bimët, kofshët, gjithçka në fshatin tonë është në rrezik. Si pasoj djegës furrën, me guma, kryesisht me guma. Bashkëfshatarët e Burim Berishës ankohen se nga djegja e gomave është ndotur edhe uji i puseve. Problemi me kim që të furrë që pa pobin të fetë që mërë që përshin edhe vetë ku është shpija të kujë me shpija e shpija vjetra sen që pretimin nuk ka. Pusat i kim bunonat që të najthun, jo i sen i pusa, po na bunon najthun që ta uje pina me familje, s'kem rogdoni tjetër. Në komunën e Malisheves kanë shkuar zërat e shqetësuar të këtyre qytetarve, por ajo ende nuk i ka gjetur zgjidhje këtij problemi. Kuvendi komunal është njoftuar pikërisht për këtyre qytetarëve, të cilët kanë ankesa dhe ankesat janë bazuar, do thotë, sepse më të vërtetë janë disa pronarë të cilët kanë biznes, do thotë, djegën e gurit gëlqeror për përfitim, do thotë. Këto janë disa të cilët edhe keq përdorin, ka bën djegën me furra me goma, të cilën është trepsisht ndaluar, sepse tymi i goma është kancerogjen. Ne kemi biseduar me kryetarin që gjendet një formë, një mundësi që këto biznese të cilët janë me të vërtetë dëmshme për qytetarët të mbyllen, por që njëkohësisht këta pronarë të biznesit të stimulojnë në veprimtari tjera. Sali Berisha, pronari i furrës në Ladrovic, mundohet të minimizoj dëmet e shkaktuara të fshatit, pasi thot se nuk përdor më goma për shkrirje të gurit gëlqeror. Por me guma është e dashme, ku da që të kallën të opësohet, por me guma është tepër e dashme. A për me dronë, unë si 20 jetë mira me këtë punë. Dhe ma të eri jetë jenë përdor. A për si jetë, shpaj si në kohë inspektorat dhe policia nuk jenë dhe përdorë. Ai arsyetohet se prej biznesit të tij jetojnë 7 familje. Pe komunës Balishejës pa kërkojmë mas me në bon dëm. Dhe të kolla jo njo, por në 10 në ditë të kolla dëm mas në bon. Qa jo në pyte?